Let the Eurovision Song Contest begin! Eurovision u rikthye. Qoftë nëse e dashuroni apo e urreni, milione adhurojnë. Spektakli televiziv që bashkon Europën rikthehet pas anulimit të vitit të kaluar për shkak të pandemisë. Holanda është mikpritja e këtij viti, më konkretisht Rotterdami, dhe kjo është gjysmëfinalja e parë. Gara që këtë vit sjell konkurrent nga 39 vende për qark Europës, si dhe nga Australia dhe Izraeli, është një nga evenimentet më të mëdha të vënë në skenë që prej fillimit të pandemisë. Ajo po zhvillohet teksa kontinenti po fillon të dalë nga izolimet dhe masat kufizuese për shkak të infektimit. Një publik prej 3500 pjesëmarrësish, të testuar më herët për koronavirus, u lejuan në sallën Ahoy të Rotterdamit për të ndjekur performancat. 29 fitues nga gjysmëfinalet do t'i bashkohen garuesve nga peshqja e madhe e Italisë, Francës, Gjermanisë, Spanjës, Mbretërisë së Bashkuar dhe natyrisht Holandës mikpritëse në finalen e madhe të së shtunës.